Në lajme ndër të tjera do të ndiqni, opozita e bashkuar ka kujtuar në Gjirokaster 75 vjetorin e dëshmorëve nacionalist. Propozitën e bashkuar shqiptar nuk janë të ligjshëm as sot. 1300 emigrantë palehishëm kanë hyrë në Shqipëri deri në Korrik nëpërmjet Gjirokastrës, portës më të madhe hyrëse. Moneda e përbashkët europiane ka shënuar një rritje të fortë duke u afruar 127 lekëve. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga epi Plodekor. Ju përshëndes të nderuar teleshikues televizionit Kanal 7 në edicionin informativ. Opozita e bashkuar ka kujtuar sot në Gjirokaster 75 vjetorin e dëshmorëve nacionalist. Propozitën e bashkuar shqiptar nuk janë të lidhura sot. Opozita e bashkuar ka kujtuar në Gjirokaster 75 vjetorin e dëshmorëve nacionalist. Kreu i Partisë së Ballit Kombëtar Demokrat Artur Rosha shoqëroi nga demokrati Ervin Salinjani, si dhe kreu i Partisë Demokratike për Gjirokaster Roland Bejko. Për nder të martirëve të Kërhotit u zhvilluan homazhin lajmtarin kushtuar dëshmorëve. Artur Rosha, kryetari i Ballit Kombëtar Demokrat, vendosi në Kërhot kurora me lule për nder të tëranëve nacionalist të 14 shtatorit. Në deklaratë për mediat, Roshi, Salinjani dhe Bejko nxituan ta lidhin këtë ditë me aktualitetin politik, pasi sipas tyre shqiptarët edhe sot nuk janë të lirë. Kjo është një datë historike për ne që vime përkujtojmë të parët tanë, është dita e dëshmorëve të Ballit, është dita e rënies jo të tyre fizikisht, po të rënies së filozofisë, të ideve demokratike të tyre. Dhe sot, Balli Kombëtar Demokrat vazhdon ato ide të mbetura pezull për shkak të diktaturës që sundoi këtu për 50 vite. Pikërisht kjo ngjarje tregon qartë pabesin e komunistëve për vrasjen që ata u bën vëllezërve të tyre pse mendonin ndryshe, pra nacionalistëve. Nga ana tjetër, tregon bashkëpunimin e komunistëve me fashistët dhe tregon sërish edhe kundërshtinë që kishin ballistët që luftoni kundër fashizmit, se ndryshe nuk do ishin vrarë nga fashistët. Ky pra është një argument i fortë për historinë e vendit tonë. Jo vetëm kjo, po edhe krijimi i Partisë Komuniste në 1941 do të thotë që qëllimi i tyre ka qenë marrja e pushtetit. Ndërsa Mitat Frashi kishte një organizat. Organizata nuk ka qëllim marrjen e pushtetit. Marrja e pushtetit Mitat Frashi e bëri kur ngriti partinë Balli Kombëtar Demokrat në 30 dhjetor 1945 në Reggio Emilia të Italisë. Atëherë ai filloi luftën për pushtet. Ky është realiteti historik, kjo është një pikë e fortë që hedh poshtë historinë e ritushuar, historinë e falsifikuar që falsifikuan komunistët për 50 vite. Është një ngjarje e rëndësishme historike, jo vetëm për të përkujtuar, por edhe si një shembull frymëzimi për njerëz të cilët me gjakun e tyre kanë ndërtuar Shqipërinë, për shumë fëmijë edhe të brezët tonë që kemi kaluar me një histori thuajse të ndërhyrë dhe të manipuluar nga sistemi komunist, duhet që të rievokojmë vlerat e njerëzve të cilët kanë shërbyer për Shqipërinë dhe kanë dhënë jetën dhe gjakun e tyre. Në ditët e sotme kjo nuk shërben vetëm si një tembull për të ardhur dhe për të dhënë respektin që të gjithë të sakrifikuarit për Shqipërinë kanë dhënë, por është një frymëzim në ditë të këqija për demokracinë shqiptare, në ditë ku lufta ndaj të keqes është bërë më vështirë, ku krimi organizuar dhe pushteti i lidhur me krimin janë bërë akoma më të vështirë për të thyer edhe sasa drejt për drejtshmëria apo komunikimi dhe vrulli i keq komunist dhe fashist të cilët dihet që ishin përballë. Sot nuk dihet se në cilën anë është e keqja dhe në cilën anë është shteti, dhe për këtë arsye këto ngjarje shërbejnë që ne të ritheksojmë edhe një herë tjetër dhe t'ju bëjmë thirrje të gjithë qytetarëve, pa diskutim që të gjithë njerëzve që kanë hequr në kurrizë dhe familjarëve të dëshmorëve dhe të martirëve, por kryesisht gjithë qytetarëve shqiptarë që sot është dita që në shembullin e erojve që janë përplasur me pushtuesit, por edhe me komunistët për cilë demokraci në Shqipëri të ngrihen për të çliruar në atë që ne kemi quajtur
çlirimin e qeverisjes nga krimi. Sot është 75 vjetori i rënies së martirëve të nacionalist, të cilët pak a shumë ju e morën vesh historikun, janë vrarë këtu nga italianët në mënyrë të pabes pas negociatave që kishin bërë për të marrë në dorëzim gjithçka, pajisjet, municionet, armët, godinat, gjithçka nga kapitullimi i Italisë fashiste. Por lufta këto gjëra ka. Ne nuk kemi ardhur këtu të bëjmë historinë dhe të gjejmë të vërtetën, por kemi ardhur këtu të nderojmë terrenët tanë, të respektojmë dëshmorët, kushdo qofshin ata, të gjitha krave dhe të mësojmë prej mesazheve që kanë lëshuar. Janë mesazhet e lirisë. Ata janë vrarë për lirinë, kanë dhënë jetën për lirinë. Sot shqiptarët nuk janë të lirë. Fakti që shqiptarët braktisin vendin për ditë më shumë dhe Gjirokastra bën pjesë e ato qarqe që është prekur nga kjo sëmundje, është një apel për të gjithë ne që drejtojmë forcat politike, që drejtojmë institucionet. Dhe apeli është ky. Opozita duhet të bëjmë maksimumin për të argëzuar këtë klik që ka sunduar dhe sundon vendin, po e vjedh pasurinë kombëtare, po e vjedh liritë e shqiptarëve dhe ne kemi për detyrë që të zgjojmë vetdijen e qytetarëve shqiptarë. Sipas ballit kombëtar demokrat, për shumë vite kjo luftë heroike ku mbën jetën drejtuesit kryesorë të çetave të ballit në jug u manipulua nga historia komuniste. Vetëm në vitet 90 dëshmorët e kësaj betejë të rrallë kanë marrë vlerësimin zyrtar. 1300 emigrantë palishëm kanë hyrë në Shqipëri deri në Korik nëpërmjet Gjirokastrës, portës më të madhe hyrëse. Në fund të korikut 2018, autoritetet shqiptare raportuan 1358 regjistrime të parregullta në rajonin e Gjirokastrës, e njohur si pika hyrëse e emigrantëve të palishëm. Të dhënat e disponueshme nga autoritetet përkatëse pranë jom në një raport të fundit tregon një rritje 8 herë krahasuar me 178 raste të raportuara në të njëjtën periudhë të vitit 2017 dhe rreth 4 herë më të larta se sa 370 regjistruara deri në fund të korikut 2016. Gjatë kësaj periudhe raportuese 1 deri në 31 korik u regjistruan gjithsej 125 emigrantë të parregullt në vend, 3 herë rritje krahasuar me 42 të raportuar në qershor të këtij viti. Përveç kësaj, 150 emigrantë të parregullt u evidentuan duke u përpjekur të dalin nga vendi drejt malit të zi, në veri të Shqipërisë në rajonin e Shkodrës, pothuajse gjysma e 285 të raportuar muajin e kaluar. Nëpërmjet marsit dhe korikut 2018, u vlerësuan 740 përpjekje për të dalë nga vendi. Republika Arabe Siriane ishte vendi më i zakonshëm i origjinës raportuar nga emigrantët e parregullt të regjistruar dhe të deklaruar në 55% e rasteve. Pjesa e mbetur prej 45% të personave të raportuar përkatësisht Iraku 8%, Algjeris 6%, Marokut 5%, Libis 4% dhe 22% të tjerë. Në një raportim të mëparshëm nga Frontex, Agjencia Europiane për kufit toksor dhe bregdetar, rezultonte se pikërisht në Korik ka pasur rritje fluksi kalimi imigrantëve të palishëm në rrugët paralele nëpërmjet Shqipërisë, Malit të Zi dhe Bosnjë-Hercegovinës. Ndjekja e lëvizjes së emigrantëve si pjesë e programit të punës të IOM është një mjet dhe metodologji e dizajnuar për të ndjekur dhe analizuar lëvizshmërinë njerëzore në kontekste të ndryshme të zhvendosjes në mënyrë të vazhdueshme. IOM bën raporte të herpasershme me informacion mbi emigrantët, popullata që lëvizin përmes Medheut deri në Ballkanin Perëndimor. Në shtator të 2015, u krijua një sistem monitorimi rrjedhës. Sistemi monitorimit të fluksit përfshin një raport të përpilimit të flukseve mujore, i cili jep një pasur të flukseve të migracionit në vendet e mbërritjes së parë dhe të tjera vende përgjatë rrugës në Europë, si dhe një analizë të tendencave në të gjithë rajonet. Të dhënat mbi lëvizjet mblidhen nga IOM përmes konsultimeve me Ministritë e Brendshme, rojet bregdetare, forcat e policisë dhe të tjera burime kombëtare relevante. Moneda e përbashkët europiane ka shënuar një rritje të fortë duke afruar 127 lekëve. Moneda e përbashkët europiane ka shënuar një rritje të fortë sot në tregun e brendshëm valutor duke arritur në nivelin më të lartë që nga fillimi i qershorit, e ndihmuar dhe nga forcimi i saj në bursa ndërkombëtare në 2 javët e para të shtatorit. Sipas kursit zyrtar të Bankës së Shqipërisë, 1 euro u kombye sot me 126.74 lekë, duke u rritur me 0.1 lek në krahasim me ditët e mëparshme. Ky është niveli më i lartë në 3 muaj që nga koha ku euro kërceu në 128 lekë, si ridhoi ndërhyrjes së Bankës së Shqipërisë që tërhoqi valutë nga tregu pasi moneda e përbashkët nisi një rënje të pakontrolluar duke zbritur deri në 124.17 lekë, niveli më i ulët i 10 viteve të fundit. Aktorët e tregut pohojnë se forcimi i euros është sezonal pas rënies së ajpson gjithnjë në muajt e verës, të ndikuara nga fluksi i prurjet të migrantëve dhe turistëve. Rënja gjithsesi këtë vit ishte e frenuar deri në 125.83 lekë në mes të gushtit pasi Banka e Shqipërisë ishte vazhdimisht në treg për të mos lejuar nënçmimin e monedës së përbashkët.
Në krahasim me fillimin e vitit që u hap me 133 lek, euro ka rënë me 6.33 lek ose me 4.7%. Arsyet e rënies së monedhës së përbashkët lidhen me faktorë të pazakont, si konvertimet e kapitalit të bankave në pjesën e parë të vitit apo dhe rritja e eurove që vjen nga kanalet informale. Ekspertët e tregut pohojnë se është e vështirë që të parashikohet ecuria e kursit të këmbimit. Pasi në Shqipëri faktorët që ndikojnë ata janë shpesh të paparashikueshëm dhe shkojnë për te fluksit formal të hyrjes në valutën në vend. Të dhënat e Bankës së Shqipërisë treguan se ndryshe nga 3 muajori i parë kur deficiti i llogarisë koherente u përkeqësua në të dytin, ai shënoi një përmirësim që gjithsesi ishte i pamjaftueshëm për të shpjeguar nënçmimin e fortë të euros në periudhën prill-fillim qershori. Dollari ka qenë në rënje gjatë ditës së sotme duke u këmbyer me 109.08 lek ose 0.14 lek më pak se dita e mbarshme. Në bursa ndërkombëtare, euro është forcuar ndjeshëm në shtator duke arritur në 1.16 dollar nga 1.14 që zbritin mes të kushtit, pas lehtësimit të frikës së krizës turke dhe të dhënave për ngadalësimin e ekonomisë amerikane. Përqendrojmë tonë me zhvillim më të fundit nga rajoni dhe bota. Të paktën 150 persona janë bllokuar në qytet e mbi Bern të Kalorinës së Veriut për shkak të rritjes së nivelit të ujit në një kohë kur epiqendra e uraganit Florence ka prekur tashmë bregdetin lindor të Shtetit Bashkuara. Ekipet e shpëtimit kanë ende në zonat e paparashikuar trajektore së tij. Sipas një zënëse të bashkisë së qytetit sasia e ujit që vjen prej dallgëve të lartë avion të rritet, teksa Florence kalon përgjatë zonës ku deri tani janë shpëtuar të paktën 200 vet. Qendra kombëtare e uraganit njofton se lumi njëse pranë qytetit ka regjistruar më shumë se 3 metra rritje të nivelit të ujit, duke shkaktuar përmbytje të zonave përreth. Zyrtar lokal paremëruan njerëzit të ngjiteshin në katët më të larta të godinave të banimit dhe pse u kanë siguruar atyre se do të shkojnë të ndihmojnë për çdo rast. Uragani Florence ndodhet rreth 45 km në lindje të Wilmingtonit rreth orës 4 të mëngjesit me atë lokal, ndërsa shpejtësia vendosur të tij është 9 km/h. Erat e fuqishme të tij kanë zgjeruar diametrin e veprimit të paktën 150 km nga epiqendra, ndërsa shpejtësia e tyre arrin deri në 315 km. Batica kërcënuese për jetën e raportuar dhe përgjatë Bregdet 2 Karolinave, pasi uragani Florence pushton rrugët Buzdetit dhe la 10 mijëra shtëpi pa energji elektrike. Parashikuesi tonë se kombinimi kërcënues për jetën mes stuhive të fuqisë të dallgën oqean do të shkaktojë përmbytje të zakonshme të zonave bregdetare. Erat e furishme rrëzuan pemë në tokë, ndërsa zonat të tëra mbetën në ujë si pasojë rreshe të dendura, por dhe ujë të ardhur nga deti. Intensiteti i stuhisë ul teksa po afroi tokës me shpejtësi erash rreth 144 km/h gjatë mesnatës, por meteorologët thonë se përmbytjet katastrofike janë ende të pritshme, veçanërisht në pjesët e tëra të 2 Karolinave. Qeveria e Hungarisë do të vendosë të hënën që vjen mbi hapat ligjore që do të marrë për të sfiduar vendimin e Parlamentit Evropian për të nisur procedura disiplinore ndaj vendit me argumente shkeljes standarde demokratike. Parlamenti Evropian votoi të mërkurën për ndëshkimin e Hungarisë për kundërshtinë dhe shkelje të rregullave të BE-s për demokracinë, të drejtat qytetare dhe korrupsionin. Duke folur këtë të premte për një radio shtetëror, kryeministri Viktor Orban tha se pret një debat serioz ligjor në lidhje me vendimin e Parlamentit Evropian. Pra plani që nga ky, nëse Hungaria nuk do mund të detyrohet të pranojë migrantë, atëherë asaj do t'i gjetë drejta për të mbrojtur kufijtë e saj. Ata duan dërgojnë mercenar nga Brukseli duket tek ne për të marrë kontrollin nga bijtë tan hungarez që po mbrojnë kufirin ton. E sigurisht që të mos keni ndonjë iluzion tjetër, veç fakt se ata do të lejojnë më pas emigrantë hyjnë në Hungari, deklaron Orban. Orban, i cili ka qenë një nga kundërshtarët më të arshpët e emigracionit në Bashkimin Evropian, thekson se ditën e Parlamentit aktual evropian janë të numëruara, duke qenë se zgjedhjet e reja janë shumë pranë, pasi do të mbahen vitin e ardhshëm. Ai kritikon gjithashtu kancelarin gjerman Merkel, pasi kjo e fund apelon ndaj shteteve të BE-s gjatë së për të siguruar se agjencia kufitare Frontex ka fuqitë mjaftueshme për ndihmuar të ndalimin e migracionit pa lishëm me të njëjtën lidhje me planet e Komisionit Evropian. Ish kreu fushatës zgjedhore të president Donald Trump dhe njëri prej lobistëve më të shquar të Washingtonit, Paul Manafort, duket se është shumë pranë arritjes së një marrëveshje fajsim prokuror federal në mënyrë që të shmangë gjykimin e parashikuar për javën e ardhshme mbi akuzat që rrjedhin nga puna e tij në favor të forcave politike proruse në Ukrainë. Manafort është zhënuar gjithsesi mbi akuzat e lidhura me mashtrime bankare apo evazion fiskal që u ngritën pas një hetimi të kryer nga prokurori special Robert Mueller. Negociata për paktën e fajsisë lidhen me një set tjetër prej 7 akuzash, përfshirë këtu komplotin, penkim drejtësisë, pastrim parash, deklarata të reme dhe shkelje të ligjit për deklarimin e lobimit. Gjithsesi nuk është ende e qartë se për cilat akuza Manafort do të pranojë fajsinë apo nëse ai do të bashkëpunojë me ekipin e Mueller në hetimin e timit ndërhyrje ruse në zgjedhjet prezidenciale vit 2016, bashkëpunimet e mundshme në drejtues të fushatës së Trumpit apo pengimin drejtësisë nga shefi i shtëpisë së bardhë. Gjyqi ndaj Manafort mbi këtë set të dytë akuzash pritet të zhvillohet të hënë në gjykatë në Washington, ndërsa seanca dëgjimore e cila ishte programuar më herët, por është këtë javë parashikohet të zhvillohet sot. Një uri nga Virginia Veriut të dënon Manafortin muajin e kaluar mbi 8 akuza për mashtrim financiar bazuar
kryesisht mbi të njëjtat prova që prokurori planifikuan të prezantohen edhe në gjyqin e dytë. Ai mund të përballet tashmë me një trup gjykatësish liberal Washington, krahasuar me gjyqin e parë në Aleksandria të Virginias. Të paktën një person ka vdekur dhe 25 të tjerë janë plagosur pas një serie shpërthimesh gazin në qytetin veri të Boston në Massachusetts e njëjtën në mbrëmje. Policia lokale raporton për një zjarr dhe shpërthim në 10 prona. Qindra njerëz janë evakuuar ndërsa shërbimet e gazit dhe energjisë elektrike u ndërpren për para ndaluar incidente të mëtejshme. Një shef i zjarfikëse lokale përshkruaj këtë si diçka që ngjandet me një film Armageddon. Unë kam qenë zjarfikës pothuajse 39 vjet dhe ku nuk kam parë një gjë të tillë në tërë karrierën time, tha shefi i shpërthimit të Andoverit, Michel Mansfield. Zyrtar thonë se shpërthimi i 6 apo 8 zjarre në shtëpi dhe biznese në qytetin Lawrence, që ndodh në rreth 45 km në veri të Bostonit, hetues dyshojnë se zjarri ishte shkaktuar nga një presion i lartë i gazit që i përkiste linjave Columbia Gas. Viktima është një 18 vjeçar, Leonel Rondon, banues në Lawrence. Ai ishte në makinë e tij ku një uxhak i ra në makinë pas shpërthimit në një shtëpi aty pranë. Duke le pas zhvillimin nga rajon dhe bota përqendrohemi sërish me informacionet në vend. Këshilli i qarkut Gjirokaster duroi për repartin zjarfikës 10 radio që do të lehtësoj komunikimin. Këshilli i qarkut Gjirokaster duroi sot repartin zjarfikës 10 radio për të lehtësuar më tepër punën e këtij reparti. Kreu në ZSH Kujtim Bishga tha se kjo është një ndihmë tepër e nevojshme pasi do të lehtësoj ndjeshëm komunikimin. Sot për neve ishte një ditë e veçantë, për arsye sepse nga Këshilli i qarkut Gjirokaster dhe nga vetë kryetari i qarkut Gjirokaster zoti Armando Hila u dorëzuan 10 stacione, 10 radio komunikuese për stacionin e Gjirokastës, që është një ndihmë shumë e madhe, sepse ato radio na shërbejnë për komunikim të shpejt në kryerjen e operacioneve. Prandaj, duke marrë këto radio, marrim një përgjegjësi akoma më të lartë për të shtuar efikasitetin e punës sonë. Dhe i premtojmë edhe zotit Ari, edhe prefektit të qarkut që ishte në këtë ceremoni, që në të ardhmen veprimet tona do jenë më të shpejta dhe më të shkallta për sa i përket shpejtësisë në veprime. Qytetari dhe drejtori, ne duke qenë në një komunikim të vazhdueshëm me drejtorin e zjarfikëseve të qarkut Gjirokastrës, por kjo duke marrë parasysh, siç e thash dhe më lart, nga të gjitha fatkeqësitë ose ato që na ndodhen për shkak të kohës dhe të modit në dimrin e kaluar, ne menduam që ta furnizonim këtë repart me disa radio komunikuese, të cilat do të vinë në ndihmë, siç tha edhe drejtori, për të gjitha këto operacione që këta kryejnë. Ne mendojmë se këta janë reparti dhe njësia më e mirë këtu në qarkun e Gjirokastrës që kryejnë këto shërbime për të garantuar dhe të përsiguruar qoftë jetën e njeriut, ajo që është çka më kryesorja për ne, por edhe pronën e tyre. Kështu që ne urojmë punë të mbarë dhe ne do të vazhdojmë të mbështesëm edhe në ditët dhe në vitin tjetër, duke marrë parasysh dhe me buxhetin e ri që do të na vijë nga qeveria shqiptare. Faleminderit edhe një herë dhe punë të mbarë këtyre heronjve që kemi ne në qarkun e Gjirokastrës. Për kryetarin e Këshillit të qarkut, mbështetja kundrejt këtyre institucionit nuk është asnjëherë e mjaftueshme, pasi janë pikërisht këta që përballen me situata të vështira. Pra, ky vit ka qenë vërtet një vit kur ne kemi diskutuar dhe kemi planifikuar së bashku për të marrë këto masa gjithmonë në interes të mbrojtjes të territorit të gjithë qarkut tonë. Një nga këto masa ka qenë dhe kjo shtimi i aseteve, jo vetëm tek juve, por në përgjithësi në gjithë qarkun tonë. Aktualisht për këtë vit janë shtuar edhe tre stacione të tjera, siç është Libova, është Dropulli dhe Memaliej. Dhe sot me thënë drejtë kur i pash dhe ata me fotografi që më dërguan, që ishin të veshur, me thënë drejtë ndjeva veten shumë të kënaqur që më së fundi dhe atë ekip që kishim atje se ka tjetër formë kur e shikon dhe me uniforma. Marrja e këtyre radiove, unë do thosha që është një aset shumë i rëndësishëm. Komunikimi, ju e keni parë vetë, celularët nuk janë për të komanduar. Është radio që komandon. Ju, si të thuash, me shtimin e këtij aseti, besoj do rritet operacionaliteti juaj dhe kjo gjë do të rrisë edhe shpejtësinë në veprime. Po unë do të doja gjithmonë si ju jeni si do është lideri për gjithë qarkun tonë, ashtu siç deri më sot ju keni dhënë ndihmën, do doja që kjo gjë të vazhdojë dhe të gjitha stacionet që kemi në qarkun tonë të kenë të njëjtën operacionalitet. Dhe përdorimi i këtyre radiove dhe përcaktimi i kanaleve për çdo stacion, besoj do të rrisë edhe mënyrën e komunikimit të shpejtë. Thash, ju jeni stacioni më i kompletuar, si është drejtoria më e kompletuar e qarkut tonë dhe tashmë e keni dhënë këtë eksperiencë, por tani me përdorimin e këtyre radio të reja do të rrisi edhe shpejtësinë, por njëkohësisht edhe do të
pa përsëritur edhe një atë që thash, do të jeni më të sigurt. Prefekti Alia tha se prefekturës Gjirokast janë shtuar edhe 3 stacione të tjera zjarfiksis, duke bërë këtë zonë dhe më të sigurt nga flakët. Mosdorëzimi i dokumentacioneve shtetëror në arkivën e shtetit po nxjerr aktualisht mjaft probleme. Qarku i Gjirokast ka të regjistruar vetëm 179 institucione me fond dokumentacioni nga 320 të tilla. Qarku i Gjirokaster ka regjistruar vetëm 179 institucione me fond rezerv dokumentacion nga 320 të tilla që funksionojnë në qark, pjesa e mbeturës së cilës nuk ka dorëzuar asnjë dokument në arkiv prej 28 vitesh në shkelje të ligjit. Shqetësimi u ngrit nga pashkalia e drejtori i arkivave vendore drejtorisë së përgjithshme të arkivave të shtetit, pas inspektim në arkivën e Qerqeve, ai ka cilësuar të pafalshme mosdorëzimin e dokumenteve shtetëror në arkivin e shtetit. Kam inspektuar gjithë arkivat e qarqeve rajonale. Dhe në të ndërëtin jam shumë i shqetësuar për gjenjen ku atë ndodhen. Duhet ju kujtoj qysh në fillim se cilësia punë çdo administrate, niveli çdo administrate, gjithandaj gjithë shtetet përcaktohet nga cilësia dokumentacionit që krijohet, përcaktohet nga sa ne ruajmë dokumentacionin, e përpunojmë atë dhe e dorëzojmë në arkivat historike kombëtare. Dhe do t'ju them një gjë. Kur ka ardhur drejtori i arkivave të Turqisë në Shqipëri, është shoqëruar me makinat e ambasadës. S'ka do të thotë çfarë roli dhe çfarë peshë ka arkivat në një shtet konsoliduar. Në këtë kuadër janë krijuar arkivat vendore, arkivat shtetërore vendore të Shqipërisë, si ka qenë Gjirokaster deri para pak kohësh, dhe në kuadrin e ristrukturimit është kaluar në arkivin shtetëror të rajonit të Lushnjës që ka në vartësi edhe Gjirokaster. Çdo institucion në vartës, çdo i vogël që qoftë, do të ketë sekretarinë e vet arkivin ose sekretari i arkivin ku nuk ka mundësi me i pas të dyja këto funksione organik, ose aty ku ka institucione fare të vogla, titullari i institucionit me listë ka drejt të caktoj një njeri të ngarkuar me punën arkivore. S'ka do të thotë se një njeri do të merret se s'ban me punën arkivore. Të gjitha këto institucione janë të detyruara që të pranojnë dokumenta nga të tretë, të krijojnë vetë dokumenta në martësi edhe në martësi të punës, t'i ruajnë ato me kujdes sipas ligjit, t'i përpunojnë kohën e duhur dhe t'i dorëzojnë ato po në kohën e duhur në arkivin shtetëror me kalimin edhe 10 viteve të qëndrimit pranë institucionit. Pra, gjithë dokumentet merren si histori kombëtare që krijohen tek ju, vit pas viti do të përpunohen pa prit 10 vitin dhe vitin 11 do të dorëzohen arkivat shtetërore, të përpunuara të inventarizuara. Çfarë konstatohet në rrjetin arkivor vendor të qarkut Gjirokasters? Nga një përdogëritje e shpejtë, rezultat se qarku i Gjirokasters janë të regjistruar vetëm 179 institucione fond krijuese. Nga afërsisht 320 që ka qarku i Gjirokasters. S'ka i bie që janë 160 dhe 180 institucione fond krijues që nuk kanë dorëzuar asnjë dokument në arkiv. Pra, jeni në shkeljet ligjit për 28 vitesh. Unë kam nxjerrë një listë emërore dhe sot nuk kam martu me nominuas njerën me thonë qonë kom që ke bati. Loja la një kopje zotit prefekt që ta ndjek vazhdimësi dhe do të përcaktojnë ca detyra nga fundi se si do ta ndjekum çështjen e punës arkivore. Por është e pafalshme që institucione shumë të rëndësishme nuk dorëzojnë një dokument në arkiv. Unë do të thoja me lini disa pyetje natyrshme për t'i bënë ai drejtuesve. A keni një administrata? Po, ja ku jemi. Që t'ju një drejtues ose përzejtës arkiv. A kemi një drejtues institucionesh? Dhe organizma përkat se kemi. A keni persona që më rrogë 28 vite për të punuar në arkiv, me bë punë arkivore? Po kemi. Pra ndërkohë që kemi gjithë ta faktorë për cilë dhe paguhen, punën nuk e bajnë.
Prej gati 7 muajsh Gjirokastra nuk ka më një arkiv shtetëror. Ky institucion largua nga ky qytet në kuadër të ristrukturimit që synon të krijimin e kushte optimal të ruajtjes dokumentacioneve. Pavarësisht kësaj, në godinë e dikushme të arkivës së shtetit do të vijojë dorëzimi i dokumenteve institucionale. Përqendrohemi këto momente tek parashikimi i motit, ku grafika na njeh me motin për ditët në vijim. Vetëm në një faqe. Showbiz, sport, kulturë, lajme politike, ekonomi. Koncept i ri në gjithçka, ndryshe nga të tjerët. Gjithçka në një të vetme. Dritarja juaj informacionet në çdo hap, kudo që të ndodheni. Gjirokaster.com. Dhe jemi gjithmonë më pranë. Me parashikimin e modit përfundojmë këtë edicion informativ në shoqërinë e programit vim bashkë me Mirupafshim. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga epi Plot Dekor.